24 orë pas vjedhjes së dokumentave dhe dosjeve në Prokurorinë e dursit, policia ka arritur të identifikoj dhe të vërnë pranga tre personat të dyshuar. Arturisa, 29 vjeq, banues në Sukthiri, dhe Besnik Bushi, 54 vjeq, banues në Durës, janë vënë në pranga si autorët e dyshuar të grabitjes së prokurorisë të këti qyteti. Gjithashtu, u arrestua edhe roja private i Prokurorisë Nias Lena, 56 vjeq, banues në Durës. Birojen private rëndon akuza e shpërdorimit të detyrës pasi a i ishte me shërbim në orarin kur janë vjetur zyrat e prokurorisë dhe nuk mundi të bënda asgjë për të ndaluar autorët. Këtat fundit rezultojnë me precedent të më pashën penal. Besohet se Isa dhe Bushi kanë hyrë në prokurori i gjatorve të vonat të natës duke u gëdhire e njëte në përmjet katit të dytë nga dritaret e tualetit. Pas kësaja ta bastisën zyrat e prokurorit Afrim Shehu, dhe të një oficerit të policis gjysore, dëmtuan dokumentet si dhe ndërhy në sistemin kompjuterik. Kanë vjekur këtë rrug të ngusht në kratë prokuroris duke dal nga mbrapa këti institucioni. Dy autorët kanë shkuar mbrapa godinës së prokuroris, aty ku gjendet edhe kabina elektrike. Janë gjithu në të e kësaj kabine elektrike, dyshojt se kanë patur një shkallë një meter e gjysëm për të njitur në dy dritare e tualetit të cilat gjendën të hapura në katin e dytë. Në përmjet një shkallë, ata ka janë njitur në katin e dytë, e mandej në katin e katërt, ku edhe kanë bastisur zyrat e prokurorit, oficerit policisë gjyqësore, po ashtu edhe të zyrës e IT-së ku gjendët serveri. Askush nuk mundi tipi pikaste dy autorët dherin orën 6.30 të, të mëgjesit, kur më rriti pas e institucionit, e cila vrejti hapjen me forës të dyrëve të katit të katërt të prokurorisë. Një dit pas grabitjes së bushme, Prokuroria e Durësit ka hapur dyër dhe vion aktiviteti normal, nërsa mbeten dyshimet forta bishë njestrën e grabitësve. Endi ka pikpëtje se qfar u vodhën nga zyra e Prokurorit Afrim Shehu, i cili ka në duar disa qështjetën zeta, si ajo e tjetërsimit të pronave në zonën e ishmit.